Në Palatin e Kulturës, Asim Vokshi është mbajtur koncerti gala në kuadër të Festivalit të Kulturës ditët të nëntorit. Në këtë koncert, i cili kishte mbledhur artistë eminent si soprano, ansamble muzikore, kore të njohura të Kosovës, u përmbyll edhe nata e fundit e koncerteve të festivalit. Organizatorja e koncertit, profesoresha Reze Kryeziu, tha se është gjithmonë kënaqësi të marrin pjesë kur organizohen evente të tilla në Gjakovë. Ne soher vim në Gjakov, mikpritja, dashnia, ngrocia që e marrim nga publiku, kohëve të fundit po e dallojmë edhe mezi presim të kthehemi me projekte tjera. Kanë qenë mbështetës, kanë qenë fantastik, na kanë jap shumë dashni edhe motiv nga fillimi deri në fund të koncertit. Në koncert performoi edhe sopranja Elikona Hysaj, e cila po ashtu udhëheqi korin Okarina. Një publik i ngrohtë, një energji, një mbështetje e fuqishme për secilin artist që është në gjithë skenë. Kjo do të thotë që ka një kulturë të veçantë Gjakova për mikpritjen, edhe për organizimet që bëhen në nivel të tillë, të cilat mund lirisht të thonë që janë shembull në Kosovë dhe më gjerë dhe bar kudo që dimë dhe që shohim organizimet të tilla. Një vepër artistike të Tish Daise luajtën edhe antarët nga opera e Kosovës. Sot ishim me shumë solistë mirë njohur e ansamble që janë dëshmune si brenda dhe jashtë vendit dhe u mundum me një laramani programesh duke u përshtatur edhe festës së nëntorit, të kemi më shumë muzikë shqip, po e kombinuar edhe me ato që janë të mirë njohur ose në repertorin botënor, me solo, duete, trio, kuartet, oktet e deri në fund finale edhe me një këngë duke lidhe edhe me Unë biri të Kosovë që është edhe poetit e shkrimtarit tonë që është nga Gjakova Ali Pudrimja. E të kënaqur me 10 organizime ishin edhe nga Fondacioni për Gjakovën, të cilët kanë organizuar ditët e nëntorit. Festivali ditët e nëntorit ka kalu edhe përqmëri tona, ku 4 mbrëmjet koncertale përfshirë dhe mbrëmjen e sondme kanë qenë një jashtë zakonisht mirë pritura për publikut. Pjesëmarja ka qenë me një publik full house, apo një audiencë plot, një publik e mrekullueshme, besoj që i ka pru në gjyra ashtu si që din Gjakova tjetë me një fest, si që dim të festojmë gjithë bashkë festën kombëtare, edhe jemi shteje të kënaqur me suksesin dhe atmosferin që ka sjellë në qytet. Festivali ditët të nëntorit përfundon sonte në një panel diskutimi nga profesor doktor Afrim Blyta, i cili mbahet në shkollën e muzikës Prenk Jakova.